Emre kishash për tim, ta një më ndërruan prasin jetim. Kjo është trahtia, është papesim, gjama jetimi kërë të gjohet e nga kjo gjama mali tërbohet. Shoqata jetimve Dega Shkodër në kuadër të ditës së ndërkombëtare në ndihmë të jetimve shqiptar organizoi një koncert festiv me këta fëmijë. E ftuar speciale në këtë aktivitet ishte edhe kandidatja për kryetare të bashkisë Keti Bashdari, si dhe drejtoresha e shërbimit social dhe ajo shtëpisë së fëmijës parashkollor. Gjatë fjalës së saj para të pranishëmve, Bashdari premtoi mbështetje maksimale nga bashkia për këto shtresa, mes të cilave ato të srehimit dhe punësimit që do të jenë fokus kryesor. Është shumë e rëndësishme që këtë bashkë të handikap të apdëcoj shoqëria, dhe shoqëria ka mekanizma dhe vetë për të realizu. Kur këto mekanizma nuk funksionon, atëherë kemi një situatë jo të mirë për të gjithë shtesat nevojë në mënyrë veçantë për jetim. Bashkia Shkodër, nesër, nuk do të jetë më një derë mbyllur për asnjë qytetar, as më tepër për shtresat nevojë. Shtresat nevojë do jenë prioriteti jonë. Dhe në kuadrin e kësaj, dua të lançoj paraprakisht dy pika të rëndësishme, ku janë punësimi dhe strehimi. Në vitin e parë të hapjes së biznesit, nga bashkia do ofrohen hapësira publike të cilat do t'jenë falas, pa qera dhe pa asnjë taks nga bashkia. Ndërsa drejtoresha e shtëpisë së fëmijës parashkollor dhe antarë të shoqatës së jetimëve akuzuan bashkinë Shkodër që vetëm ka braktisur këtë ditë, por edhe vetë jetimët duke u mbyllur çdo derë. Gjeras me uru zonja Keti Bashdari, sepse unë tashmë mendoj që bashkia është e morrë, edhe në bazë të atyre që na njej, dhe unë do t'i thoja që zyra e shërbimit social mos jetë më një zyrë fantazëm, ku ne asnjëherë nuk kena gjetur mbështetje, po të flas për një vit e gjysmë në mënyrë të prerë, por të jetë një zyrë e cila të lulëzojnë pjesën e shoqërisë më vulnerabël. Më pas fëmijët kanë vijuar festën ku nuk munguan këngët dhe vallët së bashku me mesazhet, por më shumë për kujdesje dhe vëmendje ndaj tyre. Në fund, për të gjithë pranishmit u shtrua edhe një koktejl.